ka nisur sot punimet Komisioni Hetimor i Kuvendit për çështjen e Sajmir Tahirit, ish-ministrit të brendshëm të dyshuar për lidhje me trafikun e drogës dhe grupin e Habilajve. Kryetari i komisionit Edi Paloka ka lexuar se cili ishte objekti i plot i komisionit dhe rregullat që do të ndiqen. Paloka tha se për shkak të materialeve sekrete që do të vijë në dispozicion, deputet duhet të paraqiten për t'u pajisur me certifikat sigurie. Po ashtu kërkoi nga deputetët datën e re kur do të mblidhen për mbledhjen e radhës. Paloka tha se gjatë punës së këtij komisioni do të verifikohen veprimet dhe mosveprimet e organeve hetimore për fenomenin e kultivimit dhe narkotikëve dhe për ish-ministrin Tahiri. Fill pas fjalës së Palokës ka reaguar deputetja Ermonela Felaj, e cila tha se duhet të paraqitet se çfarë është në plan të hetohet, dhe sipas saj hetimi nuk mund të hapet që sot.